jam Zicri Mero, lindur në 1920 në fshatin Baban të Vollit, mora pjesë në luftë. Sot jam 100 vjeç e I qëndroj besnik asaj ideje që luftuam për Shqipërinë, sepse siguruam lirinë, pavarësinë, nderin edhe namin e Shqipërisë, jo brenda, po edhe jashtë atë vend. I nderuar kundër admiral, mirë se vini në emisionin Autor. Çfarë do të thotë të drejtoje një flotë shqiptare që fillonte nga hiçi fare? Po jo ishte një detyrë me përgjegjësi të madhe. Veçanërisht që kishte të bënje me një teknikë të ndërlikuar, me secila një kishte ato të saj, në ndecet kishin përberin e tyre gjujqet, tjetër teknike, dragaminat, shërbimit të mjeteve luftarake për anijet. Do më dhenë ishte një punë me përgjegjësi të madhe. Dhe atje në marinarët dhe që 4 vjetë shërbimi ushtarak, po një 3 muaj të gjithë shkonin në një shkollë që specializoshin për pjesët të organeve të anijeve. Kështu që kjo detyrë në flotë ishte e madhe, duhet të mbajnë disiplinën e punës, të mbajnë harmoninë, unitetin. Çfarë trashëgoi flota shqiptare mbas luftës së dytë botërore? Flota shqiptare pas luftës dytë botërore s'kishte gjë. Kishte një 2 motovedeta, një qabarka, 2 dorës, këto që ishin për shërbime kështu, të brendshme lëviz këtu, lëviz atje, por nuk quhet flotë fare. Ne marrëm ato të parat, bile I thoshim flotilje, I thoshim. Kundër admiral, juve jeni nga komandantët e brigadës parë sulmuese, formacioni më I njohur I luftës antifashiste nacionale shqiptare. Vazhdimisht brigada e parë ka qenë e sulmuar, po sidomos mbas viteve 90. Çfarë e bënte brigadën e parë që dallonte nga gjitha formacionet e tjera luftarake? E para njerë, brigadë e parë u krijua me partizanë që kishin marrë pjesë në qeta të ndryshme në krahina të ndryshme të vendit, përfshi që nga Tirana këtej edhe deri në Gjirokastër, poshtë. Do më thënë, u dërguar ku 10, ku 15, ku kompani, për shembull nga Devolli në shkua 30 e ca veta, nga Madakastra po ashtu. Do më thënë, kishte një përberje nga gjithë krahinat e Shqipërisë mesme dhe të jugut. Dhe këta partizanë që erdhë atje, të gjithë ishin nga të parët e që kishin marrë pjesë në aksione. Bile urdhri I shtabit përgjithshëm ishte që të çojnë partizanët që kanë një farë eksperiencë që kanë rënë në përpjekje me armikun. Përberja ishte e tillë. E para. E dyta kryesore ishte kuadrot e batalioneve të kompanive të këtyre u zgjodhën nga njerëz që kishin një farë përvojë politike dhe ushtarake. Më kryesorja ishte që komandanti I brigadës parë Mehmet Sheu ishte një komandant me përvojë të madhe, që kishte në luftë me Spanjës, I çkatët e kishte treguar edhe në Madagaskar në luftimet që ishin bërë nga qyteti e Madagastrës edhe rrethet e Vlorës. Tuk Jakova, një njeri I lidhur me Lëvizjen Nacionale Shqiptare, që në fillim, sepse ishte u zgjodh që në fillim në Komitetin Qendror të Partisë, një njeri me pa në shkollë të madhe, ama me vizion edhe me eksperiencë, me njeri me ndjenja edhe me kurajo, trim I fortë. Përveç atij ishte dhe nën komandant Tahir Kadareja, një nga oficerët që në kohët e kaluar që para lufte, dhe ishte njeri me kulturë ushtarake, këta ishin një komandë e forte. Edhe kjo influencoi shumë për të dhënë frymën sulmuese brigadës që në fillim. Po emërova komisar kompania në fillim, pastaj pas 2-3 muajve komisar batalioni, edhe në fund zëvendës komisar I brigadës. Edhe në luftën e Tiranës, kuptonti, kam marrë pjesë në të gjitha luftimet e brigadës, edhe në luftën e brigadës hap pas hapi, kuptonti, kam qenë jo partizan, po drejtues. Çfarë posti arritët në brigadën e parë? Komisari I brigadës parë,
Gjithë kohës isha komisar batalionit, i batalionit të parë. Unë isha komisar i batalionit, me rekorin mua, komandanti i batalionit të 2 drejtorën e batalionit e parë. A mund të kthehemi pak te familja juaj në Devo? Çfarë familje ishte? Familja jonë, ime ishte familje e pasur me tokë, kishim tokën edhe. Unë kam lindur në Baban, brenda familjes time, 2 gjërgjallarët kishin mbaruar Universitetin e Sabovit. Njeri mbeti gjykatës andej, tjetri Saliu, u lidh me Fanoli, u zgjodh në 24 deputet për asamblen e Fanolit. Fanoli, deputeti i Devovit edhe këto 2 deputet. Kështu që babaj tem mbaroi gjimnazin e Manastirit, në kohën që zhvilloi kongresi i Manastirit, ai ishte maturant, mori pjesë dhe në kongres aty të Manastirit. Kështu që nga pikpamja e familjes ne kemi qenë me ekonomi mirë edhe me kulturë kemi patur, edhe prindrit edhe gjërgjallarët dhe këta. Kjo ishte arsyeja që juve ju çuan në Normalen e Elbasanit. Po, unë mbarova 4 klasë fillore në fshat, se atë kishim në Baban edhe. Unë kam lindur në Baban në mars vitit 1920. Bëra 4 klasë atje, shkova në Kosh, bëra klasën e 5, hyra në një shkollë teknike që kishin hapur italian, po pastaj atje bëra 2 klasë, bëra 2 klasë në atë qytet se në 4, pastaj shkolla normale në Elbasanit. 4 vjeti bëra atje, mbarova atë shkollë normale në 1920. Pushtimi fashist me gjeti para maturant. Kush të afroi me komunistët në Normalen e Elbasanit? Në Normalen e Elbasanit, unë kisha shokë Mjalla Gjinikasi edhe një Raci Grabocka. Ata i kishin Mjalla që vetë antar i grupit Koshës. Ai Raci kishte dhe të bëran antar i grupit Koshës nga ata kryesorë. Unë kisha miqësi e shoqëri me ata. Edhe unë gjita dhe nga ata për idetë komuniste. Kishim miqësi me një Stefan Kolonja, që kishte një pasticeri atje, edhe shkonim atje të treneve, dëgjonim në ora 10, kuj e Moskva che parla, edhe dëgjonim italisht, Moskva. Merrim dhe lajme për situatën atëherë. Kishte lajme shqip Radio Moska? Jo, dëgjonim dhe italisht. Dëgjonim italisht. Po unë 2 vjet kisha bërë me italian në shkollën teknike që thash në Koshë. Edhe ata merrin vesh nga italishtja, se kishte dëshirë dhe për gjuhë tuaja nga studentet, po ishte edhe lënda në për shkolla, në normali, o do mësonje italisht, o do mësonje frëngjisht. Zoti Siqeri, me pak fjalë, si ishte gjendja e shqiptarëve para luftës 2 botërore? Para luftës 2 botërore, gjendja e shqiptarëve ishte qetësi absolute gjithandej. Një hajdut të delte, e ditë e gjandarmaria, kishë grupe gjandarmarisja. Gjendja ekonomike, e dobet ishe përgjithsi, se s'ki, ashtu po mërshë njerit me bujqësime, pletërime ato. Edhe kundërshime regjimi zogis kishte plot këto ti, nga njerës intelektuale që që studuar jashtë të dion, shkruani dhe poezira e shumë në format të ndryshme që po ta godit një hapur kupton ti nuk të linte. Fukara dhe kish, po edhe qetësi absolute kisha. Nderuar Zoti Siqeri, thuhet që gjatë luftës antifashiste, në të 2 operacionet që bën gjermanët, atë të Dimrit dhe atë të Pranverës, po thuaj se lëvizja antifashiste gati është shuajtur. Si keni përjetuar ju personalisht? Kam qenë në qendër të kësaj pune, kupton ti. Ishim në zonën midis Korçës, Skraparit, Gram Shpat, në afërsi të Elbasanit, këtë nga në Librazhit, po për te shkumbirit që përgatitëshin për të hedhur në veri se që krijuar divizioni parë. Gjermanët organizuan divizion në fund të vitit 1943, do më thënë në dimrin 43-44. Edhe në atë operacion që e zhvilluan në gjitha krahinët gati, po më shumë u përplasën këtu në zonën e Shqipërisë mesme, ku ishte brigada e 3 dhe brigada e 2. Ato u dëmtuan rend.
u dëmtuar rëndë saj që, do më thënë, u shpërndan në për grupe të vogla pastaj dhe shu. Unë ndesh me neve, se vinim që nga Labëria, Vlora, Gjirokastra, edhe delim në Skrapar. Në Skrapar, atje u përplasim ne me forca dhe divizionit që drejtoj për ju. Me 20 janari të 24-ës, ne unë ndeshme në tendën e Qypës. Atje vajtëm trup me trup. Komandanti kompanisë, dytë, Rafael Mezani nga Prokuroria e Kosovës, arriu që unë ndesh me Gjermanin aty o e vrise, ai o vrise këy. Brenda disa minutave, si thua, neve na vran 7-8 shok aty. Më pas edhe një 5-6 të tjerë, kupton ti. Gjatë 2 orëve luftime. Pastaj luftimet vazhduan dhe në Mardite vazhduan dhe të nesërmen sidomos, por ditën e parë ishte o përleshja e fortë. Ndërsa ai që era Borijes për sulm, se o 3 kompanit që arrit të batalionit tonë ati, me të sheu, era Borijes edhe e mori plagën këtu, edhe e ka vënë këtu. Ai Borizani ishte nga Çorushi i Ballakastrës dhe e mori plumbi këtu, e vuri gjishti këtu e vazhdoj të binde Borijes këtu. Do me thënë, janë bërë për leshe, brigada e parë i edhi 3 herë rrotull Shqipërisë, krahinave ndryshme, ku do shkoj me luftime, ku do të qau, një skuadër nuk u shpërnda, një njeri nuk i dezertoj, ku të ti, u vranë gjitha ta veta do pëdet, kur u formua ishte 456 dhe në Vricin, që në vitë kuj që në Vricin, nga do shkonim në Vricin e shok, po të soshin me të tjerë. Me të tjerë, edhe shuma kolosale e të vrarët të brigadës e 481 veta. Vetëm në Tiranë brenda, neve në uranë 94 veta në shqirim në Tiranë të brigadës Lerika, të brigadave të tjera si divizion. Nderuar Gjeneral, kush janë fitoret më të mëdhaja të luftës antifashiste nacional shqiptare? Betejë ka pasur shumë, po një nga betejët më të forta e kështu, ka qenë tenda e Qypit, ka qenë lufta e Tiranës, ka qenë lufta e Krujës më 7 tetor, që e zumë të gjallë 74 Gjermanë në gazermat, bishë e vrarve, në uranë dhe neve 11 shokë, më urave mua një kushiri im, ati një komisar kompanije, urave Musaka Qërqashi, e më tha natë atje, atë ditë kam një orë atë që komisari batalionit Krujës, edhe si u hegjës për 3 batalionet tona që do të sulmonim Krujën, edhe me tha marë shoku se që lidha, jam inkizuar shumë, sënë dhe përpse i dhe. Pas 14 vjetëve po shkelta në vendin tenta në Krujë, në Dibër, në Peshkopi, në Fushalije, që të më nuk u luftua nga brigade e pare, ku nuk u vratë në shpor, në Madakastër, ku u vra komandanti batalionit Gjok Doqi, heroj populli, që janë heroj populli nga të vrarët, Gjok Doqi, komandanti batalionit 4, Karadaku, Gjeladin Beqiri, po Karadaku, a ishte jertu nga Kosovë prej vitesh, Limshiri, që kalojmë në rruga Limshiri, u vranë Peshkopi, komisari batalionit 2, ku heroj popullit edhe ai, për pjekje pati shumë, me që më futin qësh në operacionit, të thashë në operacionin e Dimrit ata, pati një sukses me aty edhe e shtruan, si të thuash, këtë pjesë veriore. Kur kemi kaluar 3 batalionet edhe, nuk mere vesh të kishë Lëvizje Nacionale Shqiptare këtu. Edhe Gjermanët të entusiazmuar nga kjo organizuar operacionin e Qeshovit, se tanë të të shtrojmë dhe jugun. Ne këshim marrë urdhër, u kryo me vendim të kongresit, përmetit, u kryon që u vendos që të kryohen divizione, korp armata, u formua divizioni parë me brigadën e parë, të 5 e të 4 brigadat, të vjetra dhe këto 2, edhe me eksperiencia shumë, për të sulmuar divizioni në veri, për të mësyrë në veri e të stabilizojmë gjendjen në veri. Edhe e kishim datën 1 qershor
Mirë, po sulmuan Gjermanë për para, ne u ndodhëm në ato zona që përgatishëm, edhe luftuam 10 ditë atje, po çfarë luftime janë zhvilluar? Në Shpat, në Sulo, në këtë gurë të prerët, qafe gjartë që i thonë në mes, Oparit edhe Gramshit. Në Shmërdhenjë të Moritës, në Sulovë të Moritës. Dhe gjatë këtyre luftimeve që u vazhduan gati 10 ditë, Gjermanë lanë 600 vrarë, neve lanë 200 vrarë, të vrarë nga 3 divisionet. Betejat me të forta në shkallë kështu edhe operative të ashtë, që filluan 101 qershor, edhe vazhduan deri nga 10 qershori në këtë zonë që të regova unë. Si kujtoni kontributin e anglo-amerikanëve gjatë kohës luftës? Kanë ndihmuar realisht? Jo vetëm unë, po gjithë partizanët edhe kuadrët e Ushtrisë Nacionale Shqiptare e vlerësojnë në ndihmën të amerikanëve, të englezëve, po sidomos të anglezëve, se ata i kishin dhe këtu brenda, kishim disa oficerë anglezë brenda. Në ndihmuan, me se në ndihmuan? Në ndihmuan me armë automatike, në ndihmuan me flori, me paratë, me thënë, edhe në ndihmuan me kujdesin e tyre që propagandonin se këtu po bën luftë nacionale shqiptare. Asë një forcë tjetër. Lëftonin të hithin në luftë dhe ballin kombëtar e tjera nuk i hodhën dot. Pse realisht nacionalistët, domethënë ballistët dhe legalistët nuk u përfshin dot në luftë? Çfarë marrëdhënie keni pasur ju me ta? Konferenca e Pezës u bë flamur në Shqipëri për ngritjen e njerëzve në luftë, se pushtuesi të luftë. Dhe u bë, si thashë, një punë e madhe propagandistike, u organizua Fronti Nacional Shqiptar. Me ardhen e pushimit, u krijua qeveria Quislinge me kolaboracioniste. Një pjesë e këtyre ishin nga ata që ishin arratisur për kundërshime me zogun ande këte e kanë shqyqyr që edhe Italijet pare për zita. Ata influencuan për të mbajtur pushtetin. Këtej partia jonë dha urdhër që të bisedohet edhe të hidhen edhe këta. Ne vetë unë ishan qetë e devolli, vetë në 3-4 shokët të qetës me qetën e partë ballit që u kryua atje, bëm një takim, hajtë shkojnë bëjmë një aksion bashkë. Bëm edhe një si marrëveshje me shkrim, me firmë, hodha dhe unë firmën, hodha dhe shokët e mi, hodha dhe ata. Ne shkuam atje në rrugë për të bërë aksion, ata së në erë pare. Ata kishin idenë që ne të marim armët, të ashtu të presim kur të shqasin kembet, pushusit a herë të marim pushet. Si e shikoni rolin e Enver Hoxhës? Unë rolin e Enver Hoxhës e vlerësoj super. Njeri i mençme, njeri me vizion, njeri trim, njeri që diti të organizoj me një mjeshtëri të madhe. Ajo për që më thua ti mua të huajtë, flasin shumë, të huajtë, jo të gjithë, disa flasin, po disa flasin shumë mirë. A i Gjiraldi, që shkruan atë librin Fitoria Hidu, a i ka qenë këtu, a i ka thot atje, po të isha shqiptar, kësha shkuar në brigadën e parë, divizionin e parë. E ke pas njohur? Po e kam njohur, edhe kam takuar disa vjetë për para, në palatën e brigadave. Këta shumë janë filari komisari, për qafe, u postë me mua, si shkona ndë këte, ku jeve, po asa u bezova që gjeta një të brigadës parë, këtu dhe. Edhe, kur ndam, më bërë për shqipjet madhe se ne ikme në qikën për para, a i që janë dhe i ka ishin këta diplomate ashtu. Kur e shumë nërë 10 deri të dera e dalit nga palati brigadave, dalë të takoj dhe njerë, të ma unë postë në njerë me ta. Do me dhenë, ata nga kanë dashur, i kemi dashur, në ndimoni, vlerësojnë. Tashi, se vajti situata kështu. Këtu ishin 2 sisteme. Sistemi kapitalist me sistemi komunist u bashkuan për hir të shpëtimit nga nazizmi gjerman që po shkateron të botën. Ashtu. Edhe thonë, si, po mos që berë kjo, nuk djetë si dhe kështë e shkuar puna vëptën. Kush ju kanalizoj dhe kush ju qoj në karierën detare?
Në karrierën detare, mua më ka thirrur urgjent Beqir Balluku, se unë isha në mbrojtjen nga Elbasani, shkova në mbrojtje mbretëretare, dhe unë daftrota në ato ditë ishte dërguar një shok, një kiqo, një kopulli në atë Vlorë. Ajo përplas me një maqinë dhe diqë, me merë natën mua, unë isha një servitje në Volonjë me Petri Dume, Beqir Balluku, edhe thotë, urgjent të nisësh për Tiranë, erdha unë këtu, e që unë isha në më shëtur e biroës politike. E pas kohë erdi dhe urdhër që do qëndronja atje, të qëndrova atje. E në tëra situatat që patë me sovjetikët atje, isha unë profesorët. Kush ju çoi në shkollë në Rusi? Dhe çfarë akademie keni bërë në Rusi? Në Rusi shkuan disa shokë të mi, shkoj edhe një zëvend që tem që ishte, të tem Gjinushi. I them unë Ysni Kapos që vitë në ashëm, se i këshim direktor politik, të më qonin dhe mua, dhe që më po atërot të 30 ditë, edhe jo, tha. U qepa me Beqir Balluku, i thashë, do më qoni si vjetë në akademi Moskë, me rashtë dhe të qojnë nga. A i më qojnë mua, ati isha për falineri Beqir Balluku. Në çfarë shkolle? Në akademinë Vladimir Iliç Lenin, që ishte 4 vjetë, edhe 1 vit kurs për gjuhë, 5 vjetë këtë, që ishte akademia që shkonin kuadrët e larta, edhe ishte një fakulteti të huajve. Në çfarë qyteti ishte? Në Moskë, kishte nga tëra demokraci, Bulgarë, Rumun, Çekë, Polakë, gjithë. Ne erdha më çuan komisar korpusi në Elbasan. Atje, ai korpus pas një viti, u shkri. Dhe është e vërtet që neve jemi ndarë shumë keq me rusët? Ne kemi patur marrëdhënie të shkëlqyera. Atje në Bashkimin Sovjetik, me qindra ushtarak mbaruan shkollat dhe të vëhe dhe ndryshme të armëve. Këtu në Pashaliman i kishim marrëdhënie të jashtëzakonisht të mira. Kush ishte komandanti joni Pashalimanit dhe kush ishte nga rusët? Nga rusët ishte një kapiteni i rangit parë, thonë një koloneli Jegorov. Nga neve ishte Abdimati njerë, pasaj Svarte me Sekon, Abdiju Zëvendës, unë vajta komisar, pasaj në atë diti që u acaruan në kulmit marrëdhëniet atje, erdi Hito Çakua edhe Abdiju Zëvendës, komisar isha unë. Atëhere nuk je në mosmarrëveshjet tonat, ato lindën në kupolë, midis 2 vendeve. U krijua një komision, pastaj që ata na kërkonin mjetet, Krushovi kishte në urdhër të merren mjetet detare. Neve dërguam njerëzit tanë në komision, ministri jashtme, Hito Çakua vajti nga Vlora. U bisedu atje, ata kur i kem të gjitha mjetet, ne u tham jo, ju mund me le vetëm 18 ndece, kishin erë 18 ndece atë vit, në 6 vjetën. Mund me le ato tjera jo. Edhe u prishëm marrëdhëniet. Betin në Vlorë, Kasatanovi, komandanti thotë, dhe Zi, që ishte antari komisionit, erdi atje. Kaloj një javë kështu, na merë në telefon Beqir Balluku dhe më thotë, ti Ziqili dhe Hito Çakua, ti kërkoni takim Kasatanovit. E i kërkuam takim në ati me një këshiltar nga ta sovjetikë, na priti ati. Ku ju priti? Në anijen ku ishte. Në tetin e Zi? Në radhë. Na priti ati, se pandem, na priti me roje nderi, po tonë edhe ati kështirur 2-3 admiral, tonë edhe vetë ishe admiral 3 vijaj, në grada me e lartë. Po ju çfarë grade kishit në atë kohë? Kontradmiral. Edhe aji na priti atje, ato marrëveshjet u ndërprejnë atje, edhe doam të zgjidhim përfundimisht këtë punë të si do të bëhet, edhe për ju së shpirë, edhe për neve qotë, për kuadrë të marinarë dhe ashu. A dëgjoja i tha, mirë tha, si duke kish marrë në sinjale i pasaj nga ne. Mirë tha, ne ashu do bëjmë tha. Ju do t'i marrë ato, ne do marrë të 8 ndece. Shpevoj të kini i thamë edhe për furnizime, se edhe depot nuk i lemë, nuk i mund t'i prekri thamë,
Sa kohë doni, 28 orë, pas 28 orë ka qenë. Admiral, ka pasur probleme në atë kohë që Shqipëria mund futesh në luftë me Rusin, është e vërtet? Mund ta përballonim në dot luftën me Rusin? Neve na shkonte mendja që dhe mund t'i marrim me forcë, po më shumë nuk na shkonte mendja që të bëhej luftë. Megjithatë, ne të rinim. Ne luftën me rusët nuk e fitonim, si o da fitonim. Po të tentonin me forcë, ne do luftonim aq sa do të mundin. Çfarë marrëdhënie kishit me oficerët rusë? Marrëdhëniet e kishim shumë të mira. Vinim të njëri tjetëri, bëni me shumë. Ata ikin të emocionuar shumë. Po edhe neve i përsoam me një farë keqardhi, pse na ndodhi kështu, po ndodhi. Pishmadar nuk kishim, se dhe ne i qeneronim besnik, asaj vijis tonë. Në vitet 70 pati një sulm të papar të politikës ndaj ushtrisë. Si keni përjetuar këtë kohë? Ju vetë keni pasur probleme? Ato i ka sqaruar atëherë udhëheqja e shtetit, ja është shkruar në liber, kundër shartë ka thënë të tyre. Unë probleme nuk kam patur. Në atë situatë, një kritike më shbere dhe mua të ishe më vigilent, shoku Zikri, po unë s'jam të rëgjuar, s'më gjetën në një pike që mund të kapshin kuvjeti. Edhe nuk pësova gjë. Çfarë ndjenje ke pasur për kolegët tuaj që u pushkatuan? Po, më janë dhimbsur. Beqir Balluku, Ito Çako... Me janë dhimbsur të gjithë. Beqir Balluku ishte shumë i mirë. Petri Dumja, kishë bërë edhe frunte, edhe Akademinë Voroshilov. Ito Çako, kishë bërë Akademinë frunte. Të Itali ishin njerëz përgatitur. Tashi, kohë pa që qeverit edhe gabime bëjnë, nuk them unë se këtu ka shkuar zhogja e shkullqyre. Ka pas edhe gabime, po. Kjo ishe një që për neve ushtarët këtë dobi e pa pritur fare, ku do ti. Pse u shua kjo trashëgimi kaq e madhe ushtarake mbas viteve 90? Mbas viteve 90 u prish nga këta që erdhë, se nuk erdhë patriotë në krye të shtetit, po erdhë ata që donin të grabitnin në krye të shtetit dhe të pasuroheshin si që janë pasuruar. Mirë, bëri aji Ramis Alia një kalim të butë, t'ja vashëm po nuk diti të lere njerës të dhemse për Shqipërinë, patriotë. Si ju duket juve qëndrimi i qeverive shqiptare ndaj luftës antifashiste? Unë i quaj falsifikatorët të historisë. Ata po shkelin historinë, atë histori që populli jonë nderohet. Edhe niset ai nxjerr të gjithë kretarë, komandantë, komisarë, shqenë, kupton, e nxjerr armit, domethënë këta janë armit, këta janë njerëz e komunizmit që vranë e prenë. Po pse nuk shoh sa vranë ballisët në masë bashkë me gjermanët, në Pojanë, në Berate, në Gjirokastër, gjithandej, ku do të në masë i shtinin në lëndinë. Juve ishit në listë? Unë isha si isha. Këtu kanë dalë larët, hiqen historianë, po historia ka ligjet e veta. Po është një gjë, që dhe unë që i tregoj këto, dhe ti që je historianë ose gazetar që je tamam me mua edhe lexon dhe historinë e luftës, nuk e përfituron dot atë luftës si ishte. Po pse nuk e përfituron? E përfiturojnë vetëm ata që kanë qenë. Se lufta është shumë komplekse, ka shumë të planizuara, po ka shumë të pa planizuara. Ka shumë që e di se zhobet, pa ka shumë të pa pritura. E ke vizituar Pasha Limani në ditët tona? E vizitova një herë edhe Ura Peshman që e vizitova. Të drejtë, nuk në zëgjumi atë natë. Me edhe kejtë shumë. Pse? Me edhe kejtë shumë. Gjo gjë e shkatëruar e ashtu e mbaruar. Kundër Admiral, çfarë nderimesh mban nga shteti shqiptar dhe nga shteti rus? Unë jam dekoruar 4 herë nga Rusia. Si është një ditë e zakonshme e kundër Admiralit? Po unë zakonshme kam këtë njerë, unë 2 herë në javë vi patjetër në Komitetin e Veteranëve. Edhe i ndihmoj me mendimet e mia, me këshillat e mia, pa ndërhyrë punët e tyre i lenë ashtu, po ama një gjëra pikante u them edhe me dëgjojnë shumë, me respektojnë shumë dhe me duan shumë.
Pastaj, kur kam kohë të lirë, lexoj, libra kam sa duash. Çfarë lexon? Rusisht, shqip, italisht? Lexoj shqip, lexoj edhe rusisht. Çfarë do të doje të bëje në kohën tonë? Do luftoja të ngrihej sa më shumë patriotizmi për vendin. Kjo është një fushë që ka shumë derivate. Po unë kam bindje absolute që do vijë dita që do dalin djemë, do t'i patriotë, djemë që ta duan atë deun atyre.